Pas AK-s dhe PSD-s, koalicioni radhës para zgjedhor tashmë zyrtarisht është AKR dhe Nisma. Gjatë në shkrimit të marveshës, i pari Nisma Socialdemokrate Fatmir Limaj, bëri të ditur se do tjetë kandidat për kryeminister, duke shtuar se janë të hapur për bashkëpunim me subjektet e tjera, mirë po si pas Limajt kjo nuk vlen edhe për PDK-n. Koalicioni ynë, Nisma dhe AKR ka durë të hapur edhe për grupe tjera që janë të interesuar të bashkohen të mbështi politikë, e cili do të konkurrojnë, siç tash kam deri që do të pri listat dhe do të jem kandidat kryeministri këtij boshti për këtë zgjedhje që do të vinë. Jo jam të thonë për partitë e vogla të cilat ka për Kosovë, partitë e vogla që mund të bashkohen grupe të personalitete jemi të gatshëm. Ne me koalicioni Nisma AKR shkon e vetë në zgjedhje. Jo me atë që i po. Ata thanë se bashkë janë bërë një bosht politik, ndërsa Begjet Pacolli, koalicionin e tyre konsideroi si qendër të artë, duke bërë të ditur se edhe më parë kanë qenë në bisedime. AKR-ja dhe Nisma mbrëm kanë vendosë që formojnë një koalicion, unë kisha me quajtë qendra e artë, boshti i mesëm, ose po e quaj ajo pjesa e tretë politike e cila do të jetë kyçe, do të jetë e rëndësishme në formimin e qeverisë së ardhme. Të dy liderët e këtyre partive thanë se kanë vendosur të bashkëpunojnë edhe në të ardhmen, pasi që në të kaluarën kanë pasur bashkëpunim të mirëfillt.